Doktor, kjo është një sëmundje trashëgueshme dhe nëse jo, çfarë e shkakton këtë sklerozën multiple? Skleroza multiple nuk hyn te sëmundjet e trashëgueshme. Duhet të themi që gjenetika ndikon patjetër si në çdo lloj sëmundje tjetër apo si në çdo lloj karakteristikë tonë, në gjenetika është e rëndësishme, por nuk konsiderohet sëmundje e trashëgueshme. E thënë kjo, po e shpjegoj që nëse një person është me sklerozë multiple, nuk është se e trashëgon të fëmijë, po themi, por ama është ditur dhe statistikisht signifikante që ata individ që ka një familjar të shkallës së parë me sklerozë multiple, ka shanse më tepër për zhvilluar të sëmundjes se sa dikush tjetër që nuk e ka këtë predispozit, po themi. Kështu që flasim për predispozit gjenetike, nuk flasim për trashëgimi. Nga shkaktohet? Nga vjen? Një arsye është gjenetika, do më dhe flasim për faktor të brëndshëm dhe faktor të jashtë. Gjenetika ju në të faktor të brëndshëm, do më dhe predispozita gjenetike është kjo. Si faktor risku mund të flasim, nuk mund të themi nga se shkaktohet, po mund të flasim për faktor risku. Njëra ishte gjenetika që thamë. Tjetra është roli vitaminës D, do më dhe rezet ultraviolës. Është parë që skleroza multiple ka një incidencë ose prevalencë të shtuar sa më largit i shkojmë ekuatorit. Përgjithsisht në veri dhe në jug, po drejt poleve. Pse, sepse dhe aty mendohet që rrezet e diellit janë me jo fuqinë e duhur, po themi, dhe niveli i vitaminës D është parë që ka një lidhje pozitive me nivelin e ulët të saj dhe zhvillimin e sëmundjes. Por nuk kemi një lidhje pozitive midis zvendësimit të vitaminës D dhe përmirësimit të situatës klinike, po themi.